Vrasja makabër e gruas shtatzan. Dëshmitarët zbardhin detajet tronditse të krimit horror. Një natë para krimit, ish buri kishte qëndruar në oborin e shtëpisë. Kan kaluar disa ditë nga vrasja makabre e Hamide Magashit nga ish buri saj Sokol Halili. Vrasi gruas nga Lipjani vazhdon të jetë ende në rati pas vrasjes së 35 vjeçares në oborin e QKK-s. Mediat në Kosovë kanë kontaktuar me njërë nga gratë shtatzana që kishte kontakt me të ndjerë erën ditë të fundit. Ajo në kushte anonimiteti ka thënë se buri i saj, Sokol Halili, edhe një natë më parë ka qenë në QKK dhe e ka ftuar disa herë që të dalin në oborin e ginekologjisë për të kontaktuar me të. Më ka treguar se ka qenë ndarë me burin dhe ka patur probleme të vazhdueshme gjatë shtatzanisë, nga se ai e ka kontaktuar vazhdimisht. Një ditë para vrasjes e ka thirrë tërkohon që të dalë jashtë në obor, por që nuk pranonte të dilte. Më tregoi shkurt edhe se çfarë i tha ish burit. Më thoshte se i shkruante se nuk ka çfarë kërkon nga ajo dhe se fëmia është i saj. Ka thënë njëra nga shoqet e repartit të ginekologjisë në kushte anonimiteti. As fjalosje, as piskama. Dëshmitari rëfen se si vrasë si gjak ftohtë i mori jetën gruas shtatzan. Një tjetër dëshmitari rastit ka treguar se si ndodhi ngjarja e vrasjes së gruas shtatzan në oborin e ginekologjisë në QKK. Ai ka treguar se dorasi ka ardhur krejtësisht i qetë dhe ka kryer vrasjen, shkruajnë mediat. Para se të shkrepte armën me tre plumba mbi viktimën, dëshmitari tregon se mes çiftit nuk u dëgjuas një fjalosje apo pikskam. Unë prej trafikut e kam pa. Kam ecë në sekond, është afruar ky zotnia, ka kërci talltia, ajo ka rënë në tokë, ai zotnia ka ikë në anën tjetër. Fjalosje nuk ka pat, as piskama shumë thjesht e ka bë, ka treguar dëshmitari i rastit. 35 vjeçaria Hamide Magashi u vra nga ish bashkëshorti i saj Sokol Halili. Ajo ishte në muajin e fundit të shtatzanis. Ajo i u kishte thënë infermierëve se po dilte deri tek kioskat në oborin e QSUK-s për të blerë disa ushqime. Pasi kishte kryer blerjet, ajo ishte ulur për të pushuar tek ulset në oborin e ginekologjisë. Aty ishte shfaqur ish bashkëshorti sa i cili e vrau me armë zjari. Lajmin e konfirmua policia e Kosovës.